Десь там є ні метра, це дуже стило. Хто? Лідер це Жварі Пашайт. Këtu janë gjetur eshtra, këtu janë gjetur enë prej balte, po që. Në këtë kujtën flitet për dy spahin që luftojnë kundër një princi të madhë. Ushtri u vun përballë në këtë fushë të gjerë, në shekullin e 14, në njërin krah që ndronin arbërorët, në tjetrin osmanët, e bashkë me ta, arbërorët të tjerë. Betejë ishte e ashpër dhe të vrarë të shumtë, ajse edhe sot, eshtrat e tyre dalin lehtësisht në sipërfaqe, gjatë punimeve të ndryshme bujqësore. Dokumentat, të dhënat, një objekt kulti enigmatike, po kështu legjendat, janë lidhur gjithmonë me këtë përballje kaq të njohur. Por që sot, nuk kujtohet as qoftë edhe nga një tabele thjesht në këtë zonë, pa kilometra nga qyteti i Lushnjës. Kjo është zona në afërsitë të fshatit Savër, ku mendohet se ka ndodhur përballja e parë ballore mes trupave arbërore dhe atyre osmane në vitin 1385. Cili ishte rezultati i saj, ku shiftoi osmanët dhe ku prehet Gjergj Balsha i dytë. Përveç faktori thjesht historik, kjo betejë ka edhe një tjetër simbolik që ka shumë ndikim do të ketë gjithmonë në historinë shqiptare. Për çarje. Nga viti 1347 e deri në 1352-shin, trupat osmane u dukën në këto hapësira të ftuar nga perandoria bizantine e më pas nga serbët. Megjithatë ngulitjen e tyre në Ballkan e shënon marrja e Tiranës, nga ku nisën në mënyrë të vazhdueshme dhe të programuar ndërhyrjet dhe sulmet në rajon. Viti 1385 është shumë i rëndësishëm për aspektin se Osmanët morën në sundimin e tyre të drejtë për drejtë Sofien dhe Nishin dhe vendosën dy piketa shumë të rëndësishme që ishin dhe pik grumbullimi i trupash për inkursione respektivisht në linjen jugore dhe perëndimore në Shqipëri dhe Greqi, por ashtu dhe për të nisur në veri. Ne duhet themi që në këtë kohë një pjesë e tokave, për shembull juglindore, në vitet 80 të këtij shekulli, pra 1382, po e themi me vite 1388, si që ishte Korça për shembull, për Medi dhe zona tjera të juglindjes kryesisht, figurojnë të vendosura në sundimin osman. Por cila ishte situata në Trojet Arbërore në shekullin e 14? Pas dekjes së Stefan Dushani dhe shëmbjes së pushtetit të tij, rilindën dhe u zhvilluan në mënyrë të shpejtë një varg principatash, një pjesë të cilave ishin shfaqur të paktën që prej shekullit të 11. Megjithatë pushteti, dëshira për të rritur sundimet, rivaliteti mes tyre me radhë, u kthye në një faktor thelbësor të asaj që do të ndodhte më pas. Do të thotë që faktori vendas shqiptar, i cili lëngonte, po të them kështu, në një lëvozhg mburoj shtypse që e mbante deri tani, shpërtheu me një herë, në fakt ishin si lullet që qelin në pranverë, disa principata që lidheshin me dyert fuqishme princore shqiptare. Një nga këto principata të fuqishme që lindi me një herë dhe që mori fuqi, sidomos në vitet 60 e këtej, të shekullit 14, ishte principata e Topiajve. Në fakt, pas betejës së Maricës, vitit 1371, Balshat kishin arritur
të zgjeroheshin në kufit ku shtriheshin ekstremisht shqiptarët në atë kohë. Dhe është shumë e rëndësishme të kuptohet në momenti që ai formacion politik me formacione vasale nën fetën e tij do të ishte më vonë dhe ambicie e Skënderbeut e shprehur nga vetë ai, unë synoj të arrij të shtrihem në territoret që Balçajt mbajtën për 15 vjet. Balçajt dhe Topiajt. Të parët arritën të krijonin një shtet të fortë përmes luftës, aleancave apo krushqive të ndryshme, në një hapësirë që përfshinte një shtrirje nga Tivari e Mtej, në trojet e mbetura në Maltëzi, Kosovë e deri në Vlorë Kostur, zonë kjo sot në Greqi. Nga krau tjetër, Topiajt kontrollonin një pjesë të qendrës nga Shkumbini e deri në rrjedhën e Lumit Mat. Këto ishin territoret e të dy principatave, që ishin kthyer e do të ktheheshin përsëri në burim të përplasjeve mes tyre, siç analizon historiani Dritanegro. Por duhet kuptojmë këtë gjë, që shteti i Balçajve ishte një, si themi, guack nën të cilës ishin sërish familjet tradicionale shqiptare që për shekuj kishin qeverisur dhe i dinin ku i kishin territoret e tyre. Ndërkohë që në krahun tjetër ishin Topiajt, që kishin humbur Durrësin, por që në ambicien e tyre ishin të vendoseshin nën kontroll edhe Bregu, grykderdhja e Shkumbinit, Firgu, grykderdhja e Devollit dhe Spinarica, grykderdhja e Vjosës. Në vitin 1384, Gjergj Balçaj II, priesi që fuqizoi më së tepërmi principatën e Balçajve, i mori Kal Topis edhe Durrësin. Pas paqes rreth 20 vjeçare, përballja drejt për drejt dhe e fort mes tyre, dukej e pashmangshme. Dhe kjo do të ndodhë në Savër, jo larg lushnjës së sotme, pjesë të cilës do të ishin edhe Osmanët, të ftuar si aleat nga Topiajt. Natyrisht grindjet përplasjet, siç e shihni edhe në këtë rast, pra, bën që një princ të pranoj dhe aleancë me tjetrin, për të mos lejuar që të ky princi kundërshtar, që venda, bashkëvenda si ti, të mos triumfoj në këtë udhtim që po bën dhe drejt jugut. Këtu pastaj fillon një lojë tjetër. Osmanët nuk vinin falas që të ndihmonin një pal kundër tjetrës, por fillonin detyrimet që ishin pjesëmarrja e tyre në fushatën ushtarake osmane. Ndoshta edhe një pagesë haraçi si një detyrim. Pse jo edhe fillesat e institucionit të marrjes së fëmijëve peng. Me sa duket Topiajt i pranuan kushtet dhe zbritën në fush betejë ndaj arbërorëve të tjerë të fisit të Balçajve, duke patur në krah ushtrinë osmane, madje një ndër figurat më të njohura të saj. Meqense betejë drejtohesh nga vetë veziri i madh, më thënë numri i ushtarëve të osmanëve do të jenë i madh. Pse nuk kishte për një komandant i thjesht, por ishte vetë veziri, veziri i madh, domethënë kryeministri i kohës që drejtonte këtë betejë në Savë. Historiografia shqiptare pranon që ka ardhur Hajreddin Pasha, Hajreddin Pasha që ishte çandarllë, por disa burime osmane flasin edhe për një figurë tjetër, Timurtash Pashën, një figurë tjetër shumë e rëndësishme. Pa rëndësi ka cili do ishte, por ai erdhi që andej për të bërë një inkursion dhe për të treguar që ne jemi tashmë në lojën politike të arbrit. Betejë Savës shënoi fundin e fisnikëris arbërore dhe fillimin e pushtimit të Osman. Më thënë, kje beteja e parë, që shënon ndërprerjen e ati zhvillimit të shekullit 12, 13, 14 të popullsis arbërore, që në përgjithësi krasosh me popujt e tjerë të Mesdheut, dhe nga këj moment e mrapa, filloj ajo që robërimi Osman, që në vijat të përgjithshme solli një rënim të gjithë
ekonomisë këtyre territoreve. Dokumentat e detajuara mungojnë. Megjithatë, përmes tyre identifikohet thirrja që Balshajt i kanë bërë Venedikut për mbështetjen ndaj Osmanëve në gusht të vitit 1385, një kërkesë që nuk ka marrë, me sa duket, përgjigje pozitive. Këtu, në fakt, dokumente të provenientës, pra prejardhjes osmane, nuk kam rastisur për këtë çështje. Dhe nuk besoj që të ketë. Është ngjarje e rëndësishme për mbështetjen e vonë shqiptare, dhe në këtë sens është e lidhet dhe me ardhjen e tyre për të mos u shkëputur më nga këto territore. Përsa i përket detajeve historike, shumë pak mund të gjesh. Ajo që faktohet, lidhet me faktin se në po këtë vit, 1385, Osmanët vunën pushtetin e tyre, edhe Kosturin, zotrimi Balshajve, e po kështu, Ohrin. Tashmë vëmendja e tyre ishte kthyer nga Savra, ku së bashku me Topiajt, u vunë përballë Gjergj Balshës së dytë dhe trupave të tij. Sipas dokumentave, trupat osmane arrinin deri në 5000 ushtar, pa llogaritur këtu edhe mbështetësit e tyre, Topiajt. Ndërkohë, Gjergj Balshën, aleatët e tij e këshilluan të shmangte këtë përballje të menjëhershme të drejtpërdrejt, derisa të fuqizonte numerikisht ushtrinë e tij. Por ai refuzoi dhe zbriti në fush betejë me rreth 1000 ushtar, pra 5 herë më pak se rivalët e tij. Në 18 shtator 1385, të dyja u shtritu për plasën ashpër në fushën e Savrës. Si rezultat, mendohet se ka patur shumë viktima. Kronikanët apo dokumentat e ndryshme nuk sjellin informacione që do të ndihmonin në qartësimin e vërtet të kësaj betejë të madhe. Në çdo rast, përgjatë saj, dokumentohet vrasja e Gjergj Balshës së dytë, kreu të familjes fisnike të Balshajve. Në këtë vend janë gjetur varre të shumta. Por nëse do ta shikonim edhe në pikpamjen gjeografike, është pikërisht vendi, është pikërisht ngushtica ku Balsha mund të ketë përdorur elementi befasi. Por siç e shikojmë mbrapa, mbrapa kodrës, aty ishte fshehur edhe një pjesë tjetër e ushtrisë osmane, të cilën e rrethon nga të dyja krahët dhe vdekja ishte fatale. Raporti ishte 5-1, pretendohet të ishin 5000 ushtar osman kundra 1000 forcave të Balshës. Sigurisht që kjo i shërbeu Topisë për të shpëtuar në rastin konkret nga kundërshtari i tij politik. Por nuk është se ftesat e për osmanët në fakt duhet patjetër t'i bën. Jo, këto ishin pjesë e strategjisë osmane. Tashmë ishte e shpalosur qartë për të marrë të gjitha tokat ballkanike dhe për t'i bërë pjesë të shtetit osman. Flesha politike dhe ushtarake e Balçave bie fillon të reduktohet. Për momentin, Topiajt rimarin sotrimet e tyre. Kemi të dhëna të tërthorta që një vit më pas osmanët morën Krujën, Shkodrën dhe Vlorën, por të rriqen shpejt nga presioni i Venedikut, sepse thash, ata erdhën për inkursion, ishte herët për të vendosur sundimin e tyre të drejt për drejt. Por, ata i hapën rrugën një praktike që ajo shtëpi feudale, e cila kishte nevoj për mbështetjen në një moment caktuar kundër një tjetre, mund të ftonte osmanët. Beteja u fitua nga osmanët e Topiajt, por çfarë ndodhi më pas? Ku varrosën trupat e të vrarëve të dyja ushtrive? Fakti që ajo u zhvillua në Savër nuk mund të kundërshtohet, por hulumtimet për të zbuluar vendprejen e sakt kanë munguar gjithmonë. Mes banorëve qarkullojnë gojdhëna të shumta, prej të cilave mund të shkëputen element mjaft të vlefshëm për këtë kërkim tonin. Në këtë betej ka patur shumë dëmtime dhe ka të dhëna hulumtusi, studiusi i Gjergj Kola thotë se gjithë të viktimat u varrosën në fshatin Krutje Poshme, Fjertëri dhe Rupej.
Është interesante se në ferin e ri edhe në rrupoj në ato vite nuk ka pasur banim. Dhe si përfaqja e Vorezëve ka qenë shumë e madhe, rreth 2 dynym e sa. Trupat duheshin groposur. Atëherë njerëzit i morën trupat të gjithë. Qofshin turqit, qofshin shqiptarët, qofshin edhe të tjerë, se bëhet fjalë edhe për serb, dhe i kanë varrosur midis, domethënë fshatit Shakuj dhe Bishqetën. Sot e kësaj dite ekziston toponimia, toponimi i kësaj ngjarje varret e turqëve. Në fakt është e pamundur që trupat e luftëtarëve arbëror të vrarë në këtë betejë të jenë varrosur në të njëjtin vend me ato të ushtarëve osman. Pra zona që banorët e njohin si varret e turqëve nuk mund të jetë vendpreje edhe e arbërorëve. Të paktën në këtë pikë duhen kërkuar dy vende të ndryshme, siç e kërkonte tradita e kohës. Një tezë interesante, por njëkohësisht enigmatike, fshihet sot në këtë fshat, Barbulinj. Një legjendë e cila ndërthuret me një objekt kulti pak të njohur. Si lidhet e gjitha kjo me betejën tonë, me betejën e Savrës? Pikërisht të zbulojmë. Kam punuar serën, kam gjetur estra. E kam lënë serën për gjysmë, kam marrë një punëtor se vetë nuk e bëhet dot. Qypa, se të themu në poqë gjera këshu, në brenda, estra. Edhe e lash, mora një punëtor, e beri punëtori pastaj. Varre, varre. Qëfar ka ndodhë me ato estra? Estra, qatë, më janë brenda në komplet. Ka pasur shumë? Shumë fare. Dije se si kohët më para. Në qëfar të si e keni gjithë rështë? Ishtë edhe njëtë një metra, që ngu që në shtyllet. Sa e madhe ka qenë zona ku ndodheshin të eshtë? Eshtë edhe sa që sera një dëllu me 700 metra janë komplet me eshtë. Këtu duhet bërë një ndarje e qarë dhe e thjeshtë. Eshtrat që dali në këtë tokë, në pjesën e poshtme, nuk kanë asnjë lidhje me vend prejen e fshatit. Banorët i kanë kryer për breza ceremonitë mortore në një tjetër vënd, si shtregon një prej tyre, e ku varret janë të dalueshme. Pikërisht kjo është vareza e fshatit, se kush mund të bëj dalimin me atë të poshtme, ku nuk ka as një shenj identifikuese. Në këtë zonë këtu ka qenë varezat e vjetra të fshatit, si që thuash, po këtu janë varrosur shumë shpejt. Për sa fëqasim në atë zonë në poshtë për të gërmimet arkeologike, si mas dhëna gojdhëna dhe gjyshërve tanë, u është që nuk dje se qaj që kishë për gjami. Pra po flasim për dy vënd preje, krejtësisht të ndryshme, me një largësi të konsiderueshme, si shdalohet nga këto pamje. Askush nuk duhet të ngatrohet me shtëpite sot me të fshatit, dikur kjo pjesë ka qenë thjesht një fush. Po atëherë, kujt i përkasin eshtrat në pjesën e poshtme, atje ku dikur nuk ishte asgjë, dhe ku zhvillua betejë e Savrës? Problemi i betejave atëherë të shekullit 13, 14, edhe betejat e Skënderbeut janë trajtuar në ana historike, nuk janë trajtuar akoma mirë nga ana arkeologjike. Më dhe janë mbështetur të gjitha në burime, edhe në burime është folur gjithmonë për numrin e të vrarëve, sa ishte pjesëmarrës e tjerë me radhë, por nuk ka pasur ndonjë studim të mirë fillt se ku edhe përcaktimi se ku zhvilloheshin këto betejë ka qenë i mangët për arsye se burimet
e kohës nuk janë që tregojnë vendin e sakt. Pra varezat e fshatit nuk kanë asnjë lidhje me këto vendpreje që dalin në këtë serë fush për rreth pronë njërit prej banorve. E përballë këtyre fakteve, është e pamundur të mos mendosh se eshtrat e gjetura këtu, e për të cilat banorët nuk dinë asgjë, i përkasin betejës së Savrës, luftëtarve, arbërorë të saj. Gjergj Balçës së dytë u prek koka. E thuhet se ju çua si trofe në Stamboll. Që nga ai moment e mtej, askush nuk ka asnjë të dhënë se çfarë ndodhi me trupin e tij. Dokumentat heshtin, burimet gjithashtu. Megjithatë, ne do të bëjmë një përpjekje të fundit për të kuptuar diçka më shumë. Thuajse ngjitur me vendin ku dalin në mënyrë të vazhdueshme eshtrat njerëzore, ndodhen rënojat e një kishe të vjetër, e cila përveç se konsiderohet si një vend i mirë nga banorët, bart mbi historinë e saj, edhe një legjend fort tërheqëse. Për këtë objekt më mend nga baba im, edhe nga gjyshi, që ka qenë edhe xhami, edhe kishë. Tani ajo ngeli e pa bërë, e pa kryrë, janë hedhur themelet, këtu ka ardhur e shpunur e zbulur, themelet me gurë, me bojra, të lyra, me pjesë keramike, me tjengula. Edhe pjesët kryesore themelit ka qenë me gurë. Neve këta në kohën e monizmit e përdorëshim si vend mirë. Erdhën u bën disa kërkime këtu dhe u lanë. Edhe vinin këtu, ishin ai lek, ai send, çka kishte, çka dëshirojnë ata familjarët, edhe kishin si besim dhe gjenin atë gjohë, atë shërimin, atë... na besimi që kishin këtu. Këtu janë gjetur eshtra, këtu janë gjetur enë prej balte, poqe, ose kypa janë gjetur këtu. Edhe eshtrat janë gjetur, kur janë bërë punimet, kanë ardhur këtu, janë bërë punimet më përpara, në kohën e monizmit dhe u la përgjysëm kjo, nuk u punua me. Do ta filloj me një gojzen. Është një gojzen që është kaluar brez pas brezi dhe për fat të mirë punojësit e muzeut në vitit 60 e shënuan dhe sot ruhet atë po aty. Në këtë gojzen flitet për dy spahin që luftojnë kundër një princi të madh. Thuhet gjithashtu që në këtë vend princi i madh gjeti vdekjen. Ne besojmë që spahinët të përkthyer në gjuhën shqipe janë kalorës të armatosur. Dhe ky princ i madh që përmendet aty ka mundësi që të jetë Balça i dytë. Ky është raporti apo më mirë proces verbal i 10 tetorit 1934 i mbajtur nga strukturat mbretërore të kohës. Në të dëshmojnë kërkimet e kryera në këtë kishë nga arkeologu indier Hasan Ceka, i cili së bashku me inspektorin përkatës Harilo Theodosi ka ardhur në këtë kohë në Barbullin. Pas urëmtimit përkatës në teren dhe këshillimit me arkeologun e famshëm francez Leon Rey, dokumenti dëshmon se ekspertët kanë arritur në përfundimin se ky objekt kulti i përket periudhës bizantine. Në muze ruajmë një dokument i cili flet pak a shumë për plan vendosjen, i datuar me parafërsi nga Rey në vitet 30, ku thuhet që objekti mund t'i përkasë fundit të periudhës bizantine, për cilën nëse do të bënim një lidhje, me shumë mundësi ky mund të jetë dhe vendi ku është vrar Balça. Mund të jetë kish, por mund të jetë diçka më tepër se kish. Për shembull, mund të jetë dhe dhon varri. Nëse do ta pranojmë kështu. A është kjo një tezë fort e guximshme? Duke patur parasysh faktet e pakta. Padyshim që po. Askush nuk mund të thotë në mënyrë shkencore se këtu ka ekzistuar një vend varrimi veçantë, ku lumtimi ka qenë sipërfaqësor, çka do thotë se çdo përgjigje do të ishte e nxituar dhe pa bazat e duhura shkencore. Megjithatë, të dhënat janë jo pak intriguese. Kush janë dy kalorësit që luftuan kundër një princi të madh, i cili gjeti vdekjen? Mendja të qonë të bësh një lidhje me dy spahin që në qofë se do të interpretonim, ndoshta mund të jenë
Kaltopia dhe Haredin Pasha kundra princit të madh Balçë, nëse do të ishte kështu. Gjithsesi është një gojdhën e cila ka nevojë që të mbështetet edhe me fakte dokumentare, dokumenta historike dhe arkeologjike. Kisha është me hershme. Ajo nuk është bërë në studimi mirëfillt. Do të thënë ka një afresk që ishte vështirë për të përcaktuar. Ka një, do të thënë afresku është shumë mirë, figura një kali me i bardh me pullat të kuqe. Por ajo është karakteristike për një periudhë çik më të gjerë kohore. Një detaj interesant fshihet sërish në dokumentin e vitit 1934, ku thuhet se sipas besimtarëve të krishterë të kohës, kjo kish i kushtohet shën varvarës. Duhet kujtuar se kjo shenjtore konsiderohet në këtë zonë e më gjerë deri në Divjak si mbrojtëse e besimtarëve të krishterë. Në vetvete për ortodoksit, por edhe katolikët, shën varvara apo shën barbara është mbrojtëse nga vdekjet e papritura. Por jo vetëm, për shkak të historisë së mbylljes nga babai i saj në një kull, ajo konsiderohet mbrojtëse e realizimit të ndërtimeve të tilla ushtarake, arkitektëve, grupdhënësve e me radhë. Mbrojtëse nga vetëtimat dhe zjarri dhe rjedhimisht nga shpërthimet e ndryshme, çka ka bërë që sot shën varvara të konsiderohet si shenjtore mbrojtëse e mjaft profesioneve ushtarake. Në Muzeun e Lushnjës ruajmë disa dokumenta të cilat flasin gjithësisht për rënohet e kësaj kishe të identifikuara si kisha e shën varvarës. Qose do të shtyrsha edhe më tej, edhe nga pikpamja gjuhësore dhe emri i fshatit Barbullin vjen pikërisht nga emri i kësaj kishe. A lidhet ky objekt kulti, kjo shenjtore, me luftëtarët arbëror që prehen në këtë vend? Faktet tregojnë se është e pamundur të thuash të kundërtën. Përgjithsi ndodhte që personat më të rëndësishëm i leonin të mirnin, nuk ishte se varroseshin në fushën e betejës. Ushtarët e thjesht varrosin në fushën e betejës, pranë fushës e betejës, kurse gjithë tjerët i mirin i qonin në trojet e tyre, nuk i linin aty. Kështu që bësh edhe përveç që bësh shkëmbimi i robëve të tjerat, bësh edhe shkëmbimi i eshtrave të personave të vrarë. Dikush natyrshëm mund të hedh tezën se këto vendpreje mund t'i përkasin besimtarve të dikurshëm të kësaj zone, që i kryenin ritet, siç ka ndodhur normalisht në krah të një objekti kulti. Megjithatë, disa fakte të çojnë në një drejtim të kundërt. Por thash me qenë se ato janë të shpërndara në fush dhe jo, po thash, se ato që janë në kodër janë me konstruksion në zonën kodrinore, janë me konstruksion. Këto të fushës, sipas banorëve, un kam qenë për të parë në fillim të viteve të 80 atje, sipas tyre këto varre që gjendën ishin pa konstruksion. Kështu që më shumë kalon ata që vëtin varret të vrarëve në betejën e Savrës. Por nëse këto janë varret e arbërorëve të betejës së Savrës, po ato të Osmanëve ku ndodhen? Në këtë pikë duhet i referohemi një elementi të treguar më parë nga banorët e që lidhej me ekzistencën e një fshat pranë të një vendi që ata edhe sot e njohin me emrin Varret e Turqëve. Ky është vendi disa kilometra nga fshati Savër në Bishqethëm që banorët e këtushëm e identifikojnë si Varret e Turqëve. A kanë ato lidhje me këtë betejë apo i përkasin një tjetër të tillë? Kjo është e vështirë të thuhet. Banorët megjithatë pretendojnë që po. Ata mendojnë se këtu prehen ushtarët osman, të cilët u vran pikërisht në betejën e Savrës. Megjithatë, një përgjigje shteruese dhe përfundimtare mund ta japin vetëm arkeologët dhe ekspertët e fushës. Këtu ka qenë varri i Pashait, si shlitës, tërë këta me gurat mdhenjë, ishin një shkallë më lartë nga ushtarë, si pas dhenave gjithmonë të parve tanë. Në këtë zonë më kënë qenë mbi 20 të mdhenjë, kurse tjertë ishin në i mas nivel. Dhe në që flitës ishin ushtarë, shkallë më ullët.
Kështu flitet si pas të parve tanë që këta janë dvratë betejën e Savrës. Këtu, flitet se është varri Pashajt. Po dhe nuk diskutohet. Thash, dije që pas betejës, fitimtari varroste të gjithë, ose lejonte edhe palën tjetër për bërë varrimin. Më dhe kjo ishte një rregull që nuk shkelesh. Kështu që ai nuk e mirte me vete, ato aty do i varroste. Në qoftë se, do të thënë, shekulli 14 e 15 vjen në kujtesën e popullit, nuk është se nuk ka ardhur. Ish mësuesi dhe studiuesi apasionuar i zonës, Indjeri Gjergj Kola, ka patur mundësin të ulumtoj në mënyrë të vazhdueshme, mbi të dhënat që ruanin brez pas brezi, banorët e këtyre anëve, pas ngjarjeve të veçanta, si që janë në rastin ton, edhe varet e turqjve. Si pas të dhënave të mbledhura, ato rezultojnë të jenë ndërtuar diku në shekullin e 14, pra pikërisht në periudhën e luftës së Savrës. Përveç tyre, ka patur si sqarohet në këtë dokument, edhe ushtarë të tjerë osman, të varrosur këtu në shekullin e 18, pas vdekjes nga epidemia e kolerës. Ndodhemi vetëm pa kilometra nga Savra. Mundet të jetë, Gjergj Kola, mësuesi i merituar, i ka kushtuar vite kërkimeve të atyre të zonës së Bishetmit, duke lënë edhe një doshkrim në muze, i cili pretendon se ato janë varret të ushtarëve osman të rënë në betejën e Savrës. Pra siç mund të dallohet lehtësisht, gjurmët që të çojnë drejt zbardhjes në mënyrë të prekshme të kësaj beteje, ekzistojnë ende. Banorët ruajnë legjenda, gojdhëna, por veç tyre ekzistojnë edhe objekte arkeologjike që presin të flasin e tregojnë atë që fshehin. Nëse do të bëshin gërmimet arkeologjike, ato do të jepin shumë interes edhe për njërën e zonës. Gjithashtu mund të azgjëroj edhe me tej, do të kishim një njëri më të gjerë se ku është bërë kjo betejë. Do të dini pasaj edhe dhe linjen, shtratin e vjetë të lumit Devol, i cili ishte shumë pranë. Pra, do të jepte një informacion shumë të zgjeruar zonës. Betejë e Savrës njihet nga historianët, arkeologët dhe zyrtarisht edhe në enciklopedinë, Botimi Akademisë së Shkencave, si një ndër betejat e para ballore mes arbërorëve e ushtrisë osmane. Historia natyrshëm nuk mund të bëhet me nëse, por në këtë rast mund të thuhet qartësisht se përçarja mes principatave pati një ndikim rrënjësor në këtë betejë të parë, rezultati i të cilës mund të ishte edhe krejtësisht i ndryshëm. Sot këtu nuk ka asnjë tregues të kësaj betejë, e aq më pak janë bërë kërkime për të gjetur e zbuluar eshtrat e Gjergj Balshës së dytë. A duhet marrë në konsiderat teza e barbulinjës? Këtë mbetet a vendosin ekspertët e fushës pasi të kenë bërë hulumtimet përkatëse. Gjithmonë, nëse do të bëhen ndonjëherë të tilla. Sot këtu historia është mbuluar e bashkë me to edhe kujtimi i kësaj betejë të parë të madhe mes trupave arbërore dhe atyre osmane. Për Gjumë Shqiptare, Marin Mema.